Fundi i shtatorit është afati i fundit kur kryhet edhe vetë deklarimi ndërtimeve pa leje të ndërtuara pas 2009-s e deri në korrik të 2014-s. Për drejtorin e aluizmit Shkodër, Ardian Dodani, nuk ka një fluks të madh vetë deklarimesh deri në këto momente që ne flasim. Ju kriju kjo mundësi që të bashkën pjesë e procesit të legalizimit. Ka qytetarë, jo shumë fakt, nuk ka fluks i madh. Kena prit një fluks madh madh, po jo. Kam përshtypjen ka ndiku shumë edhe mos ndërtimi pa leje, sepse e sigur që mos të ishte pengesa ndërtimit pa leje të paktën tash një vjet që jena dëshmitarë gjithë. Nga ana tjetër, Dodani shton se problem paraqitet vërheqja faturës për dosjet e përfunduara dhe deri më tani kemi mbi 1000 dosje të cilat nuk janë tërhequr. Përdesa një qytetar ka bënë një kërkesë për të legalizuar objektin, normalisht do të marrin parasysh që edhe detyrimet financiare që rrjedhin sipas asaj kërkesë që ka bërë, normalisht përdesa ka bënë kërkesë, duhet jetë gatshëm ta çojnë deri në fund këtë kërkesë që ka bërë. Mos 6 muaj, nëse qytetari nuk reagon, pra nuk paguon faturën, si mos ligjit ne jena detyruar mos 6 muajs na bëjmë praktikën, e plotësojmë lejen e legalizimit, e shkojmë e regjistrojmë në hipotekë vetë aluizni, e ka këtë detyrë ligjore, shkon e aplikon në hipotekë vetë, ban regjistrimin e praktikës të në favor të qytetarit ku jashtë, edhe në narkohet me barë hipotekore dhe sa qytetarit të likuidojnë detyrimet që ka në favor të aluiznit. Si pas Dodanit, nuk ka një zonë të caktuar, ku numri është më i lartë i vetë deklarimeve pasi situata pareqitet të njëjtë në gjithë territorin e Shkodrës.